është inauguruar këtë të hënë pranë Akademisë së Arteve busti i gjuhëtarit e Qerem Çabej. Kryeministri Edi Rama vlerësoi rolin dhe kontributin e tij për gjuhën shqipe, duke vënë në dukje pasurinë e madhe që Çabej ka lënë për dekada me radhë. Të flasësh shqip për të nderuar një njeri aq të bukur sa Qerem Çabej për kushtimin dhe kontributin e cilit për shqipen e ktheu përjetësisht në lartë madhërinë e shkencave albanologjike, është një sfidë në vete. Dhe mungesa e Qerem Çabej e bën të pamundur që të rroket me një fjalë të vetme për kufizimi që më zhdukur më i goditurit për personalitetin e mishruar në këtë vepër në broncë, që kur e sheh duke e njohur edhe veprën dhe stërmundimet e njeriu të cilit i përkushtohet të sjell tek Serenitas. Rama kërkoi që të rikthehet studimi doktoraturës e Qerem Çabej, prezantimi i të cilit u bë 86 vjet më parë në Vjenë. Kryeministri u shpreh se për të kjo vepër është e barazvlefshme në emocion, plastik dhe fuqi goditëse, sa edhe busti i Naim Frashërit dhe Odise Paskalit.